Rroga e tij me shumë zero që i paguaj në televizionin ku ai punon. Mbrëmjen e djeshme, Arjan Çani ka qenë i ftuar në një emision televiziv ku ka folur gjatë për karrierën e tij, por edhe detaje nga jeta private. Ndër të tjera ai na ka treguar se ka një rrogë shumë të lartë, por nuk ka pranuar që t'i jap një shifër. Është e lartë. Nuk do të preferoja të thoja shifër, por është një rrogë shumë e mirë. Është emision komercial i cili ka çmime shumë të mëdha. Dhe ka shumë sponsor. Nuk dua ta them, jo për sekret, por nuk ka ndonjë rëndësi, se unë do ta bëja po njësoj dhe po të mos kisha lekët. Është shprehur ai. Ariani tregoi se në fillimet e tij nuk ka bërë asgjë për para, duke shtuar se nuk është natyrë materialiste dhe për të e rëndësishme është gjithçka të dalë mirë, dhe se e ka pasion. Ndërsa parat janë vetëm për të më plotësuar disa dëshira në fund të ditës time. Është shprehur ai.